Indrit Voksh dhe ti e apasionuar pas zhvillimeve në Kosovë, apo jo? Sigurisht. I ndjek shumë? Jam. Sepse kam përshtypjen du të kesh edhe një origjinë kosovare, apo jo? Unë jo një origjinë, kam origjinën. Ke gjithë origjinën nga Kosova. Nuk ka zgjedhje në Kosovë, kushtetuesja rrezon Vjosa Osmanin, ky është, ja, tani le të na lidhi me një kamera tjetër. Tel Avivi është nga Associated Press. Mbaja në sfond, le të jo, këtë dhe na lerë mua me Indritin, mbaja diçka në sfond. Kjo është Associated Press. Okej, shumë mirë. Mbaja në sfond ta kemi që se bezis, ose bëje më të vogël, ku diun, gjej një zgjidhje të jemi dhe unë dhe Indritin në ekran të flasim Kosovën ndërkohë, që po ndodhi gjë këtu derisa të çë rekord ta shohim. Qofse mundesh, qofse s'mundesh s'ka problem. Indrit, e prisje këtë vendim gjykatës kushtetuese, dëgjoja Berat Buzhalën 2 ditë më parë. Ja, Kosovë, Osmani shpërndan kuvendin, kushtetuesja rrezon dekretin, s'ka efekt juridik, deputetët 34 ditë kohë, pra i ka dhënë kohë deputetëve edhe një muaj e 4 ditë po. Për të zgjedhur një president. Tani, e para e prisje këtë vendim kushtetues apo jo, Berat Buzhala dhe gjithë këta analistët dhe gazetarët anti-Kurti e kanë konsideruar si një përulje të gjykatës kushtetuese ndaj, ose si një përulje të kushtetueses në raport me ndaj qeverisë, pra në një mënyrë Kurti e theu dhe kushtetuesen, e mori, e bleu, e kapi. Kështu e dëgjova Beratën që thoshte sot, mund të jetë dhe vërtet, se fundit gjitha këto lora politike janë. Ti vetë, cili është qëndrimi jot kur pra të vjen keq për Osmanin, mendon që kjo ka qenë me e drejta, cili është komenti jot? Shiko, për çfarë vjen keq? Ju siç e thatë ju, unë ndjek zhvillimet në Kosovë, po jo vetëm Kosovë, dhe në Maqedoni dhe në Patjetër. kudo ku ka Maqedonia e Veriut e ke fjalën. Maqedonia e Veriut. Ai është emri për cilin. Ai është emri zyrtar që njeh gjithë bota. Pa emri zyrtar. Ne i themi shkurt Maqedoni. E di. Dhe ngacmoj. Po e di që unë nuk kujtova vonë tani Maqedoninë e Veriut, jam për negociata këta për Greqia. Po pra. Çfarë ndodh? Për çfarë vjen keq? Po vjen keq që klasa politike e Kosovës ka vite, ose u bë një vit, që e mban vendin në krizë dhe nuk themelon institucionet. Nuk janë këta më burrat mirë se sa ata që kanë qenë, kundërzi ata kanë dalë nga lufta dhe kanë bërë sakrificë më të madhe, ose kanë qenë dhe profesor të llojit të Isa Mustafës, të cilët kanë pasur edhe një kontribut shtetëror, por në finale kanë ditur të bëjnë marrëveshje dhe të konstituojnë dhe të ndërtojnë institucionet. Po Kurti do të bëjë marrëveshje në këtë rast, më nuk duan ata? Kurti nuk do të bëjë marrëveshje dhe nuk ka dashur ndonjëherë të bëjë marrëveshje, ka dashur të fitojë dhe të delegitimojë të tjerët nëpërmjet krizave. Është e drejta e tij ta bëjë. Po çfarë interesi ka? Pra, është kryetar partie, ka interesin që të jetë i vetmi politikan që vendos në Kosovë dhe gjithë tjerët jenë të defaktorizuar. Këta po tregohen shumë amator në mënyrën se si po e opozita e ke fjalën. Kosovës, opozita po e popull këta që janë në qeveri dhe në presidencë. Nuk më vjen keq për Vjosa Osmanin sepse i dha Albin Kurtit në mënyrë partijake, datën 28 dhjetor, kur do të vinin emigrantët dhe të votonin për Albin Kurtin, që nuk lejohet sepse presidenti i shtetit nuk mund të mbajë krahun e një partie politike, dhe ç'është më e keqja e pranoi vetë në intervistën e fundit kur tha unë e kam tradhuar Kurtin, po kush ja dha atij datën 28 dhjetor tha për zgjedhje? Subkonshi e nxori, e shiti subkonshi vet. Duke harruar që presidenti i shtetit nuk ka detyrë të bëjë llogaritë një partie politike. Dhe tha që kush ja hoqi sanksionet, pra unë lobova për mazhorancën e Albin Kurtit duke qenë presidente. Pra një person i tillë, pa marrë parasysh kush është, cili është emri, nuk e meriton zyrën e presidentit, sepse nuk duhet të investohesh si president në funksion të një partie politik. Kurti ka një problem që kërkon të qeverisë me aktivist, nuk qeveriset me aktivist, qeveriset me shtetar. Të tjerët më përpara kanë qenë të korruptuar, por kanë qenë shtetar. Këta janë të korruptuar në nivel industrial, por nuk janë dhe shtetare. Nuk ka nevojë Kosova për këtë krizë. Kosova ka nevojë për pjekurinë dhe për konsensusin për të formuar institucione. Të vënë pikat mbi. Pikat mbi. Që të zgjidhë presidenti duhet një numër votash apo? Po. Kurti nuk e zgjedh dot vetëm. Po. Duhet bëj koalicion me dikë. Sigurisht me koalicion. Do të thonë duhet që të bien dakord. Duhet qëndrojnë shumica, duhet qëndrojnë deputetët në salë dhe duhet të ketë... Duhet i kompromis, apo jo? Po, duhet kompromis. Se koalicion është për zgjedhje, po tani është Gjithmonë me kompromis është zgjedhur president. Bukur, tani, ti më the pak më parë, që do kuptoj dhe qëndrimin tënd, pozicionin tënd, që Kurti nuk ka interes se ti. Po çfarë interesi ka ndërkohë? Po çfarë interes ka ndërkohë një kryeministër në detyrë, se ka fituar zgjedhjet, që të vej nga një zgjedhje tjetër, nuk qeveris dot. Ai po qeveris. Ose qeveris dot. Ai po qeveris në punët e përditshme të qeverisë, po qeveris.
Nuk është bllokuar qeverisja dhe qeveria. Vazhdon në shkarkon buxhetin e Kosovës, ushtron detyrat e institucioneve, thjesht nuk do të bëj konsensus me faktorin politik. Nuk e konsideron Republikën si të përbashkët të gjitha partive politike. Kryeministrat e parë në Kosovë, Bayram Rexhepi, Bayram Kosumi, Ramush Haradinaj e zgjedhur gjithë me konsensus. Pra ka pasur Ibrahim Rugova mazhorancë absolute në Kosovë, por ka pasur pjekurim për ta zgjedhur kryeministrin me konsensus. Pra këta nuk janë politikantë ati kalibri. E fusin shtetin e Kosovës në krizë për një kohë shumë të gjatë. Pse duhet shteti i Kosovës? Ka humbje ekonomike, ka dhe diçka shumë të keqe. Gryerjen e besimit të qytetarëve të Kosovës të vetë institucionet e Kosovës. Kjo është diçka shumë e keqe. Pra ti e vëfajnë Kurti totalisht Unë, për këtë që po ndodh atje? për të thënë një shprehje që e kuptojnë dhe në Kosovë, në Stradini e rreh këtë gjithmonë ka unë e madh. Jo ka unë e vogël. Pra rrifte ka unë e madh, jo ka unë e vogël. Ka unë e madh tu është kryeministri. Dakor. Ka marrë vota në këtë shumë. logjik, po. Ka marrë vota shumë dhe ka dhe përgjithësinë më të madhe. Po, ti thua edhe kur gabon fëmia prap faji është i prindit. Ka diçka. Qartë. Ai që ka marrë vota më shumë dhe ka legjitimitet më të fortë, siç është rasti i Zotit Kurti, ka dhe përgjegjësinë më të madhe për konsensus. Sigurisht. Pra pas zgjedhjeve doli aty dhe i tha opozitës jeni hajvan. Ishte e qëllimshme për të shkuar në 50 seanca parlamenti për turp të Zotit, për të mos zgjedhur kryetarin e parlamentit. Thjesht sepse ne nuk bëjmë konsensus me partitë opozitare, sepse ato janë parti kështu, janë parti ashtu. Pra duke mos u njohur legjitimitetin. Në çdo teori kushtetuese të një republike kushtetuese, republika është çështje konsensuale e bashkëtesës së palëve të kundërta. Këta në vend të konsensusit republikan, që shteti të jetë në hise të përbashkët në përqindje të caktuara elektorale, ta thonë që shtetin atakon ne dhe gjithë janë armiqtë e shtetit. Opozita paguhet nga Serbia, e ke pasur propagandë. Pra Ramush Haradinaj paguhet nga Serbia, opozita në përgjithësi paguhet nga Serbia, mediat paguhen nga Beogradi, vetëm ne jemi në rregull. Pra kjo është si ky këtu, që sa herë që bën ndonjë krim ky joni këtu, thotë që opozita tani do t'i nxjë imazhin Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Dhe 700 tenxhere. Pra ti bën ato zullumet dhe krimet, ndërsa ti si media dhe tjetri si opozit në momenti kur e thot dhe deklaron, ta po i nxikan fytyrën. Pra nuk e nxin fytyrën ti që e bën, por po e nxin fytyrën ai që deklaron se është bërë. Retorikë më duket funksionon poshtë tek bazat e vullit. Pra, është retorikë e njëjtë për të mbajtur rreshtat e partisë të shtrënguar aty rreth partisë dhe rreth udhëheqësit lavdishëm. Por nuk është e mirë për shtetin, është funksionale për partinë. Për partinë dhe për individin. Edhe individin. këtu i funksionon për partinë, por ka kosto shumë të larta për shtetin. Ti sapo më shte që parë që nuk është në krizë Kosova, realisht sepse Kurti vazhdon qeverisë. Jo, nuk ka ndonjë krizë që është bllokuar qeveria, po është në krizë të legjitimitetit të institucioneve që duhet merret me çështje të tjera të rëndësishme për Kosovën. Prandaj them ç'a intereson pra. Unë nuk besoj se intereson Indrit, realisht. Ka një problem me disa politikanë që ju intereson vetëm mbajtja e pushtetit. Zgjedhja e presidentit nuk e ç'a puni e Zgjedhja e presidentit aty e çon në zgjedhje nëse nuk e zgjedh, mirë po ka një interes më të lartë se sa kjo, që nuk do që president të jetë dikush i cili ka një autoritet caktuar. Pra do që politikën në Kosovë ta bëjë vetëm një person. Që kjo është shumë e gabuar dhe totalitare dhe përveç se totalitare është dhe fëminore. Që të mos ketë asnjë autoritet tjetër dhe asnjë person me autoritet në Kosovë, i cili të pritet e të përcillet si brenda Kosovës, si jashtë Kosovës në kryeqytete ndryshme të perëndimit. Pra duam të eliminojmë politikisht të gjithë të tjerët për shkuar tek një president. Është çështje karakteri. Është çështje karakteri dhe pushteti. Çështje interesave të pushtetit të isha në Kosovë tani, nuk kanë përfunduar arteriet e rrugëve kryesore. 6 vjet mandat, tha do ta ringjall Kosovën unë dhe do ta zhvillojnë Kosovën. Arteriet e rrugës kryesore, se rrugët kryesore kanë mbaruar. Jo, rrugët kryesore. Ajo rruga e Prishtinës me Pejen, rruga tjetër e Pejes me Gjakovën, prap me probleme, rrugë të ngushta. Pra, kur ti nuk ushtron detyrat kryesore, si sa është Kosova, është pak vend, nuk ushtron detyrat kryesore të kryeministrit dhe fund vendi në krizë, për mua është e papranueshme dhe nuk e kam personale me të, por e kam personale me secilin kryeministër që do bënte një gjë të tillë, ose me secilin politikan që do të bënte një gjë të tillë. Nuk ka nevojë Kosova për atë. Kosova ka nevojë për ekonomi, jo për propagandë. Sa më e fortë jetë ekonomia. Si do zgjedhet tani thua ti Indrit? Do të tentojnë përsëri dhe mendoj që do shkojnë në zgjedhje. Do shkojnë në zgjedhje. Mendoj që do të rishkojnë në zgjedhje, po ka interes kur të rishkojnë prapë në zgjedhje? Ka interes ai të shkojnë në zgjedhje, por sa kohë opozita shumë e dobët, ai dhe 2-3 palë zgjedhje tjera do dalë partia e parë.
në Kosovë dhe nuk do të mund të shmanget dot nga formimi i qeverisë. Derisa një moment, thua ti? Derisa një moment i dalë kundërparti, pra Nuk mund të thuash gjithmonë jo në këto lloj sisteme, se po derisa në një moment populli i Kosovës të bindet që nuk qeveris funksionalisht, por jep vetëm propagandë, derisa të krijohet ose të dalë një kundërpart, pra një njeri si vetja, një autoritet politikan legjitim në krahun e opozitës. Sot nuk ka politikan legjitim në krahun e opozitës. Ata që ishin janë në Hag, të tjerë nuk kanë dalë. Ndërkohë Vjosa Osmani tani nuk ka masi shans që të prezantojë. Vjosa Osmani nuk bë me Albin Kurtin për të mundur opozitën, sepse llogariti që Albin Kurti do ta rikandidonte për një mandat tjetër në president. A ka shans tani ndrit për ta bërë? Për çfarë? Që të rizgjitet prapë. Që të rizgjitet presidente vetëm nëse e propozon ish partia e saj. Ai ka vota, ai gjetot vota domethënë. Nëse e propozon ish partia e saj, LDK-ja dhe e pranon Albin Kurti, ose nëse e propozon Albin Kurti dhe e zgjedhin bashkë me LDK-n. Pra duhet një kompromis LDK, me LDK-n, jo me PDK-n me këto tjerat. Po, LDK-ja mund të jetë më e gatshme për ta propozuar ose për ta votuar Vjosa Osmanin. Ose dikë tjetër. Partia saj. Ose dikë tjetër nëse ata do dinë të propozojnë dikë tjetër për president. Po ti parashikojnë që nuk do e zgjedhin tot prapë. Unë mendoj që nuk do e zgjedhin për shkak të shenjave që kanë treguar. Do dëshiroja që të zhgënjeshta dhe ta zgjidhin presidentin dhe të futeshin në procese të tjera. Para sa mbyllën para sa mbyllën emisionin, do më shuash kuriozitetin trit? Thuaj. Me që ti e ndjek zhvillimet Kosovë, mund të më thuash, jarova emrin tani, është një zonjë ose zonjush, nuk e di çfarë është tani. Një nga Shqipëria, nga jugu i Shqipërisë që thonë menaxhon çdo gjë të Kurtit. Jarova emrin tani, kam pyetur një herë. Jo, kam pyetur një herë atë. Kanë përmit ajo quhet Dejona Mihajli. Si thuhet Krekër? Dejona Mihajli quhet. Ja? Dejona Mihajli. Dejona Mihajli, ja. Është vërtet kjo gjë se është bërë legjend kjo. Është shefe e komunikimit në parti. Që është nga jugu i Shqipërisë, duket Dejona. Sigurisht është nga jugu i Shqipërisë. Në Kosovë një pjesë e opozitës e lidhin thonë është greke, na është futur Greqia, tash po na komandon Kosovë. Ashtu e. Po, pjesa e militantëve dhe një pjesë e gazetarëve periferik. Po nga është Dejona fatikisht? Por çka të bëjmë, duket nga zona të Gjirokastër Saran, diçka e tillë. Është do të jetë ortodokse me këtë emër. Ortodokse patjetër. Edhe Kurti e merr i zgjuar Kurti. Kurti ka pasur një skuadër nga Shqipëria, me të cilët kanë darë... Kjo Dejona Mërlla, është vërtet kaq e fuqishme sa thonë që kjo është si truri i dytë i Kurtit ose truri... Jo? Shefe e komunikimit dhe koordinon në deputetë... Po që Kurti e dëgjon për gjithçka pra? Jo për gjithçka, nuk dëgjon Albin Kurti njëri për gjithçka, por thjesht është e rëndësishme në kuptimin e komunikimit. Pra disa deputet analfabet të cilët i ka futur Albin Kurti në emër të zhvillimit të Kosovës, i mëson Dejona të shkruajnë dhe të lexojnë. Dejona vetë është e përgatitur atëre? Është e përgatitur. Ti vetë Dejona nuk e njeh? Nuk e njoh, po di që është e përgatitur. Si ta bëjmë ta kemi në studio për shkakun, a vjen? Nuk del. Që kemi dhe patriote nga... Nuk del në për studio, jo, po e kemë më shumë se patriote, se dhe ata akuzojnë për lidhje të errta me Greqinë. Si puna ime. Akuzojnë ty në për komente. Ndërkohë që unë jam filo shqiptar i përpar. Po ti ta hajde më vesh. Ti thua gjysmë filo shqiptar, gjysmë filo grek, po. Jo, unë jam grek, po jam filo shqiptar i përpar. Pse je grek me vërtet? Po. Po nënën, se ti e di që nëna njihet babai, nuk dihet asnjë. E paske si hebrej ti. Okej. Po jo mërzita ku më the për Izraelin që panë që të kam përzitur. Ke diçka të përbashkët në akuzën publike me këtë zonjën, që ju akuzojnë të dyve për agjent të Greqisë. Po t'ja Gjejana të ftojnë emision, Dejona mund të vi. Nuk besoj se del, se nuk është faqe. Po nuk del ajo, pra nuk del. Prandaj pëlqen mua ajo. Është shefe se nuk del në ekran më. Në kohët e sotme mos dalësh në ekran është elegancë. Është koordinatore. Ne që dalim në ekran nuk jemi. Jo, pa, e kam veten time këtu, se kam për ty. Jo, e ka detyrën që është koordinatore. E ka detyrën që mos dalë. Është koordinatore e grupit parlamentar dhe forumeve të partisë. Bravo. Megjithatë, Indrit, para se të ikim, a mund të bien bashkë me që ti fole për konsensusin, kompromisin, vlerat e Republike që duhet para bien dakord për një gjë bashkë? Ta shohim. Në Kosovë, ndryshe nga këtu, bëhen zgjedhje pa krim dhe pa banda dhe pa vjedhje. Je dakord me mua? Kjo është e vërtetë, pra Kosova ka pasur një standard. Jo, nuk dua përgjigje gjatë. A bien dakord apo jo? Biem dakord. Atëherë me qira fjala e Indrit, ne tani do ikim, vazhdojmë të pim kafe bashkë, do bëjmë muhabet sepse kam shumë dëshirë të flas me ty edhe pas emisionit. Po do ta mbyll. Mos e thuaj se do mendojnë që do më rekrutosh për Greqinë tani. Jo, do them atë. Jo, do them gjë tjetër. Okej. Shumë shqiptarëve me qindra shqiptarëve që çdo ditë mendojnë, po se ka vendosur akoma janë dilem ku të ikim. Pra ka vendosur do ikin nga Shqipëria, po nuk dinë vendin. Do ikin nga Shqipëria, nga Shqipëria. E më do ikin siç kanë ikur gjithë kohë. Okej. Unë e kam bërë zakon tashmë, nga ndonjëherë harroj ta them, nga ndonjëherë e them, për shkakun sot nga qira Kosova, e kam bërë zakon dhe them, mos u lodhi kaq shumë të mendoni jo në Amerikë, jo në Gjermani,
jo në Suedi, jo ku diun. Është e thjesht fare, po nuk vendose për Greqinë, që është një vend që ku dhe të varfrit jetojnë mirë, i ftoqa theli kaloperasi, pra varfëria kërkon t'ja kalosh mirë, vetëm në atë vend mund të thuhet kjo perl, po nuk vendosën për Greqi, të vend në Kosovë, është vend normal Kosova, me gjithë këto kriza që sapo the ti, dhe që mund të e bëjnë vërteta, është vend ku mund të votojnë të lirë, pa banda në rrugë, pa hajdut dhe pa korupcion dhe pa pisliqe. Kosova është vend i mirë, thjesht do një menaxhim më të mirë. Tjetër gjë, po për një shqiptar që do të iki. Vendi mirë. A është mirë të iki 2 orë larg, se sa të iki me 10 orë, 20 orë larg nga vendi vet? Të them diçka. Je dakord, por je dakord që ne të emigrojmë në Kosovë plak. Jam dakord, por do të bëj një koment. Unë kam ndërmend të emigroj në Kosovë për gjysmën e vitit. Na bravo të qoftë. Dhe jo mos. Jo, do të bëj kemë një në koment studio, të do të kemë në studio. Për gjysmën e vitit tash. 6 muaj në studio. Okej. Dhe tani gjatë jemi dhe gjithë online. kohës trafiku në Kosovë shumë i rregullt, asnjë ndërhyrje e keqe. Dhe i them këtij shokut tim që po asarohem që pse po ecin kaq mirë këta në rrugë. Edhe po çeshti thash po një qendrim masarojnë që nuk po e thyen rregullin. E ke para po jo? Jo, janë njerëz më të rregullt dhe më shtruar se sa njerëzit këtu që janë çmendur Po çfarë fletur janë qytetarë më burr? Edhe në për fshatrat e Kosovës janë qytetarë, kupton ti apo jo? Shumë të mira në Kosovë. Është çmenduri më burr. Po rrugët që i kanë të bukura, derët e shtëpia, po këto gjërat e ujitjeve. Tjetër të organizimit të fshatit në Kosovë. Ja pra ku dallojnë gojimat nga jo gojimat, tani në kuptimin simbolik të fjalës, dhe gojime të gjithë ne po si jemi hebrejnë, po. Ku dallon një gojim nga një jo gojim, e kupton? Dhe ndryshimi është këtu. Prandaj, zëra zotëriu me Indritën do vazhdoj tani, por të gjithë ju që jeni në Vilem në Kosovë, e keni 2 orë, maksimumi 2 orë e gjysmë, po të ketë trafik këtu te kjo rruga i s'ka mbaruar asnjëherë, ai lëmshi atje, keni parasysh, ajo që bëhet me 2 kalime. Para se shkosh atje, është një tmerr. 2 orë, 2 orë e gjysmë. Më besoni se do më jepni drejt. Shkoni atje të ndjeheni më mirë se në Shqipëri. Tani, Indrit, nuk kuptohet çfarë po ndodh, vlla. Samson nuk erdhi. Samson Gia Moli, Gia Joli, aroj, mbi emri gjithmonë, e ma shkruan. Me Gia, si e ka emri më burr? Mbi emri Ledio. Gjiajo. Si? Gjiajo. Gjiajo. Samson Gjiajo, miku jon virtual që kemi takuar vetëm në intervistë në studio, është në Gjermani akoma. Nuk dihet kur do vinë në Itali, se kjo është agjenda Gjermani, Itali, Shqipëri, e kanë nxjerrë në status, dhe unë kam frikë mos nuk vjen dhe në fund qershorit që jemi në këtu. Dhe na vjen korik. Dhe është, e kam vërtet, jam shumë mërzitur sepse ai mua do më japë një gëzim pa parë kur të vinë në studio. Për atë që tha për korrupsionin, bëse. Po se mos vetëm ajo është më e famshme atij, që është bërë i njohur, ai thot Perla. Dhe thjesht ideja ta kemi këtu më Indrit, ta kesh ti në kramur, por nuk është e bukur. Shumë e bukur është. Dhe i bëjmë thirrje në Shqip ku t'ja bëjmë thirrje në fakt. Sa ai dhe menaxherin e ka që flet gjermanisht, e kupton. Pyet, do të shkruajmë Samson ditë prap. Indrit, falenderoj shumë që më erdhi. Falenderoj dhe unë. Pra, zënja zotrinj, tani po ju Ledio. Me që është, e kemi thënë këtij javë se është festa kombëtare e Greqisë, 205 vjetori Indrit, i kësaj festa kombëtare e Greqisë. Urojmë popullin grek. Po, edhe unë urova të mërkurën, se ishe 25. Kemi vendosur që këtë javë të paktën ta mbyllim me muzikë greke. Është muzika greke. Kështu që ne tani do ju lëmë me Samsonin, ma aktual se kur në Shqipëri, dhe me Tovale. Takohemi të martën.